një faktor të mërëndësishëm në tërë këtë, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu si dhe Bashkimi Evropian, nuk kanë theksuar asnjëherë se Kosova nuk ka të drejtë të bëjë përpjekje të shtrojë suverenitetin edhe në veri. Një çështje e cila po zvarritet tash 20 vjet, prej unmikut, por do të thosha prej vitit 2008, prej pavarësimit të këtij, dhe kemi arritur në një pikë që është vërtet para mendohet që kjo të vazhdoj të jetë kështu. Janë përpjekje qeverisë, të cilat janë legjitime, por që na sjellin në një momentum ndoshta ka qenë edhe i papritur, siç theksuat ju, zotin Price nga Departamenti i Shtetit, i cili asë do të mund të imaginohej më parë, i cili theksoi se kanë shprehur brengosjen e përbashkët me Serbinë sa i përket qëndrimit të Kosovës. Tani kemi një hatërmbetje, do ta quaja me një eufemizëm kështu, e Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe një cilësim i ri i këtyre raporteve, duke kërkuar tani që me njëherë të heqet dorë nga përpjekja për zbatimin e ligjit për targat, por edhe që Kosova me njëherë të merret me themelimin, me formimin e asociacionit të ashtu quajtur të komunave me shumicë serbe, që nuk ka qenë me këtë këmbgulje në të kaluarën. Pikërisht. Unë mendoj që ka ketë një kujdes më i madh ndoshta sa i përket raportit me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe një lloj mirë kuptimi, duke studiuar me kujdes se vërtet a mund të shtyhet kjo për 8 muaj apo jo. Meqense kanë kaluar shumë vite që kjo gjendje në veri ekziston të jetë e tillë, ndoshta edhe për 10 muaj të tjerë nuk do të ishte ndonjë problem i madh.